Nderuar Kryeministër i dashur Dimitër, nderuar autoritete të dyja vendeve, shumë nderuar punonjës policisë dhe të doganave, sot është një moment i rëndësishëm për të gjithë ata që kalojnë nga kjo pik kufitare, qofshin individ apo kompani që shkëmbejnë mes dy vendeve. Është një moment i rëndësishëm, sepse më në fund ju lehtësojmë në mënyrë të konsiderueshme kalimin në këtë pikë, dhe pa tjetër i japim një shtys më tejshme jo vetëm shkëmbime tregtare, por edhe zhvillimit të marrëdhënieve tona në tërsi, pa haruar edhe zhvillimin e turizmit. Shqipëria këtë vit po përjeton një impakt të jashtëzakonshëm të transformimit të imazhit të saj, dhe si asnjë vit më parë fluksi i turistëve, por edhe numri i investitorëve të mëdhenj ndërkombëtar të interesuar për të investuar në industrinë e turizmit në Shqipëri, së bashku me shqiptarët e diasporës apo dhe ata që banojnë në Shqipëri, është realisht te jetë inkurajuese.